Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe përfaqësuesi i UNICEF-it në Tiranë Roberto De Bernardi përuruan laboratorin më të ri inovativ, Bibliotek Misto Treska, e katërta në kryeqytet. Gjithmonë është ajo pyetja, çfarë bën për rinin? Je peshk apo mëson si peshkohet? Ka plot që japim peshk. Do bëjmë kan veror, do pim gjithë bira, do japi kafe filan politikan. Okej. Okay. Gjë e mirë është një birë, një kafe, po nuk është afatgjat. Është një ambicie shumë e vogël. Ajo ambicia jon ka qenë të mësojmë si peshkohet. Edhe më vjen mirë sepse kjo javë pra brenda 7 ditëve ne kemi hapur qendrën Tumo, kemi hapur ajo që quhet Software Development Academy, Akademia e Zhvillimit të Softuereve, që në fakt është për një moshë më të madhe. Dhe ajo që kemi bërë është me këtë projekt me UNICEF-in një lloj pluralizmi. Velia i shtoi se Tirana dhe Shqipëria janë gati të kapin revolucionin e katërt, që është ai digital. Përfaqësuesi i UNICEF-it në Tiranë, Roberto De Bernardi, u shpreh se këto biblioteka të reja ofrojnë një mundësi për të gjithë. Si në këtë bibliotekë, pra Misto Treska, por edhe në biblioteka të tjera publike kur po zhvillohet i njëjti projekt, duhet të mbajmë parasysh se askush nuk mund të mbetet pas. Si UNICEF, ndihemi shumë krenar të shohim kontributin që kemi dhënë, në mënyrë që këto ide të materializohen. Edhe një herë do të doja të falenderoj kryetarin e bashkisë dhe ekipin e tij për zhvillimin e këtij projekti. Bibliotekë Misto Treska e vendosur në njësin 10 në Tiranë, Musine Kokalari në njësin 7, Hamid Beqa tek njësia 8 dhe Aleksandër Mojsiu në njësin 4, ofrojnë jo vetëm kënde leximi, por edhe logjistikë. Filtrimi i internetit e bën përdorimin e tij nga fëmijët dhe të rinjt më pak të rrezikshëm nga tentativat keqdashëse për të abuzuar apo shfaqur imazhe të papërshtatshme online për minorenët.